Kunden per vështirë se nuk kom pas as një pikë siguria, isha të tore dhe mnume. Qështja jetë a vdekje, ishte dilema që kishte viktima, emri njohur për redaksin, më datën 3 mars 2023. Ajo pretendon se u rrah dhe u dhunua seksualisht nga ishi dashuri i saj. Fillimisht të në me personin fjallim kënë lidhje një vjetë gjysë kati ty, dhe gjithëm kënë në stres për ti, presion, dhunim psiqek edhe krej dhunimet, edhe me personin fjallë kom pas gjithë mos pajtime, si që shumë familjare, si të shumë krejt, po një ditë prej ditëve që ka ndodhë rosti, ka ndodhë 3 mars, edhe personin e veqë ose u kun Cilin jashtë, vetë u kun? 2023, edhe personin u kun jashtë shtetit, për deri sa unë kom viju kursin, personin e veqë se u ardhë, pa e ditën e si më kun e njëftume, jem kun Tu dash me shku me kolegun të më shpe, edhe veç kur pa pritën së përshfaqet. Edhe ka thonë del prej kjerët, jem dal, jem hypë kërë ti, edhe ka fillu me mrej, me maltretu do më thonë, edhe më ka vetë a ki pare për më shku në motel. Edhe i kom të regu që jo, edhe ma i ke telefonin të më. Tane edhe më ka thonë, më ka rej do më thonë të në kohën edhe më bëjke presion edhe krejt, edhe që i la derën për me ikë. Që ishë nga kohën të shku, edhe më shili dire, nga petë më reke, dhe më thonë të në kohën, më ka maltretu 8 orë. Edhe më shili dyrë të blokoj kjerën, ka vazhdu më ka qunë më hotel. Edhe jena i atë, ka fillu më ka qitë prej kjerët për flakve, dhe më ka qunë dirit të dhoma ku kohën, edhe apet ka fillu edhe atje me përdur dhunën fizike. Tane ja ka njësë për dhunën seksuale, edhe pasta jena dalë prej motelit se dojke me shku me mabra babën. Po fillimisht dojke me lyp armën të shuku i ngusht i vetë që e ka marrë. Edhe jena shku me marrë armën edhe unë e kom tentu me ikë. Kur kena më rria të, kur u dalë e me hi të shuku i vetë edhe jenë konë të ngo kështët për me ikë. Edhe veç kur e kom po që dikush më ngrej zhak për flakve edhe po më qena vetë në kërë. Edhe më ka rrej do me thonë që ato. Edhe u konë Shuku i vla ti u kun qatë. Edhe më ka po edhe aj, edhe i bëjsh abej edhe i thesh adin t'lut nga vish pak një mam adin, vish gjyqysh një mam, edhe vish më këqër kës ka reagu kur gjo. Edhe aj më ka thonë qita është kalzaj, edhe jena hip në kërë jena njës, edhe e lukti që të këmë babën tem, edhe në vejti tha ku do është e më shku, i thash me pështu, tha me ik do është aj, thash po me pështu, edhe ka fillu apet më ka re. Edhe jena njës apet për dytën herë më shku në motel. Edhe apet model ka ndodhë një të cene, dhuna fizike, dhuna seksuale, edhe normalisht që të në kohë nuk kohën dhuna psishike jem ja, se nuk e desha jem të dash më pështu e jem të dik, për shka kitë cene që a mi ka bu që atë natë. Mjekësia ligjore, a ka konstatu që u kohën lëndem trupur, a që u kohën dhunë seksuale? Edhe si që shijet në dokumenta, shkruun që u kohën dhunem seksual. Nuk mundet më kohën lëndem i letë, se une nuk jem rëzu. Qka ke kalu tja dit? Në motel, sa e fështirë u konë që ato momente që ti i ke kalu edhe që i kujton edhe i fletë sëtë? U konë ti për e fështirë se nuk kom pas asë një pikë sigurie, nuk e disha veç a jam të dash me dek, a jam të dash me pështu se nuk isha asë edhe një lajë shpreset që jam të pështu se isha të tore dhe nume, prej 5-ve, 5-5 nëse s'ka bëj, dhirë në 12, mas 12 ditë natës. Edhe jem kënë të mërësësht këtë gjendja jem emocionale, gjendja jem psichike, jem kënë të mërësësht këtë tipër, tipër, tipër këtë. Edhe... A të në të ishe të shpëshamu me thirë dika në telefon ato momente, a nuk keshe qysh me? Nuk i kom pas telefonin të amas edhe një pikë qyshe që i ka ma herët. Prej që jem hypë në kërë, nuk i kom maj telefonin në heq. E ka moj taj, e ka morë telefonin tem, për diri sa dyherë kom tentu më njerë që e kom qelë diren, edhe njëherë që jem ikë prej shukut dhe që i nashku me morë armën, edhe mu s'kom pas mundësi se u bëjke ma keq, edhe njëherë kërë në nëllë të një dukuj ma ka bu, ta shë ka maltinës, edhe njëherë të në tënë me ikë, unë e të gjuj, edhe bëjke be, edhe në ato momente kërë njëherë e provova me ikë, mu nuk u dzaj isha. Edhe me provu dyten herë, ose s'kish edhe ku me lip ndim, se në motel, as nuk lejke me kajt, as me bërtit, po edhe kontraktoj në motel, ish veni më sheftë dhe nuk më i ki kërkosh asë më të pa. Edhe që shtë të ka kalu e edit, jo kërkosh nuk ka mujtë me në pa. U ku në ajo veni më sheftë dhe në si një shpi private, si një dhomë private, muna me thonë.
Zhgënimi në mimikën e saj vërehet kur flet për rikualifikimin e veprës penale, nga dhunim në lëndim të lehtë trupor, nga gjykata e Mitrovicës. Gjykata themelore në Mitrovicë ka rikualifikuar veprën penale në akt akuzë nga vepra penale dhunimi në veprën penale lëndim i lehtë trupor, sepse sipas gjykatës, nga provat materiale dhe shkencore, nuk është provuar se i pandehuri ka kryer veprën penale të dhunimit. Viktima thot se ka kryer ekzaminimet nga mjeku ginekolog e ai ligjor. Arsim Gërgjaliu, ekspert mjeku ligjor, ka treguar për kallzo.com konkluzionet e nxjera për këtë rast. Përveç që aty është konstatu që është lëndim i lehtë trupor, a është konstatu dhe që ka pas dhunim seksual viktima? Jo, ata s'u konstaton, po arzi ta spjegova. Ata s'u konstaton vetëm kur kina e shqyret vjetër, të rrethonat e përgjeshme të rastit, të cilat nuk i kemi, apo prej gjykatës, rezultatet e analizave gjenetike, a është e kjartë, edhe ato e përmbyllë totalisht. Pra thjesht, në shumicën e rastëve ti një femër që ka pasë dhe dëshqyre tjeta një jetë regullë seksuale, ti a mërsh me thonë, po, është edhe nume. Jo se nuk në shajtë të të penisin ato rastë. Por marja mostre, spaku tri copa mbrenda vaginës, edhe gjetja e spermatozoidit apo adenës e personit tret, atëherë e përmbyllë dhe të rastë. Ato naja do dhëna policisë. Policia është obligurë në që në agencionën e forensikë në Ministrinë e Punëve të Brëndshme. Qështë e po të vendimin e gjykatës që është rikualifikulanta, dhe më thonë prej dhunë seksuale në lëndem të lejtë trupor? Prej gjykatës normalisht që nuk e kumplit as pak mirë, se prej shpresa që a i kompost, gjykata që me plët fokte, me mjek, me dëshmitor, me krejt, me shku pashtë kjo që më ka ndodhë mu, me mbu gjukata mu, si kurën e ja me smuta budalist, nuk e di që ka dosh me thonë, kurën e di që kom përjetu dhunë seksuale. Edhe pavarësisht që unë e di, e ka konstatu edhe mjekësia ligjore, edhe jëmë pruvat. Edhe normalisht që jëmë shumë e shgënjume prej gjyqtorit, se është mërësisht vendim që sharak skandalos që se di. A keni bo jo ankesë, qofjo, qoft, avokati ju i mbrojtë të gjukata përse të vendim që e ka marrë? Halo jo se nuk në ka orë vendimi prej gjukatës për drejtë ankesës, letra nuk në ka orë të halo akë gjukime. Sa është në vuajti të dënimit apo jo, e për i cili tash më dyshohet për veprën penale lëndim trupor, gjukata themelor në Mitrovicë ka thënë se është në përfundim të përpilimit të akt vendimet. Ju informojmë që kryetari i trupit gjykues është afër përfundimit të përpilimit të aktgjykimit me shkrim, sepse është zgjatur afati për përpilimin me shkrim të aktgjykimit sipas lejnit 368, paragrafit 1 të Kodit të Procedurës Penale, dhe në momentin që përfundohet, do t'i dorëzohet palëve dhe të gjitha palët e pakënaqura kanë të drejtë të parashtrojnë ankesë ndaj aktgjykimit. Prokurori i rastit Fetie Bajrami dhe avokati i viktimës Yll Zekaj kanë thënë për kallzo.com se do të bëjnë ankesë për vendimin që e ka marrë gjykata, në momentin që do t'a kenë akt vendimin në dorë. Këja fërë që kemi pona, dhe më thonë, ka hunë që dhe të jetimet edhe nuk e di që shka mojtë në rekualifiku, për shkak se vepa penale ka qenë për të nemu u kur i kualifiku në nëmën për letë, të punë, dhe nëse isha prova të londës që të flasim londë, të aty ka shumë edhe vepa tjera të jetë jënë konsumo për kryse dhe nuk e malë pasysh. Ki elementet rëmbimit, ki elementet e zonët familje, më thonë që asë një pëjtynë që marë për asysh, e për ma te për që ka shumë elemente që e pojnë dërsush me që ka pas dhoni. Po, këra kërkuë, se na nuk e nga pëjtë u fajtu më aso, po ta që të shumë, po ta ko vendimet e vita, na kina dhe ta që ka me para gjithuës që ka vendimet e gjithuës. A jeton a i këto, apo jeton jashtë? Jeton këto, ama ka edhe litrat. Gjatë asoj kuë, do më thonë ka jetu jashtë. Po. A këni qenë në lidhja atë ku? Po, për të rrisa ju shku jashtë, u ardha petë këto, a petë të kena pas lidhje. Tash, masi a vishko ka këto dhe ku ka ndiria, hos në erë ndonjë nga cmem ose gjithka për ti? Jo, diri tash nuk ku marrë asë një nga cmem, asë një mesaj, asë një nga cmem matë voglin, jo. A keni me bujo ankes të gjukata për që të rikualifikim veprës? Po, sa të marrë akë gjukimin, ku me bujo ankesën me avokatin, normal. Kallzo.com ka provuar të marrë një shëndrim nga i akuzuari E.P.
mirë pa i ka qenë i paqasëshëm. Ndërsa ish avokati i të akuzuarit ka thënë se nuk e përfaqëson dhe është tërhequr nga mbrojtja e tij.